Mungesa e kushteve dhe e sigurisë teknike në punë i ka kushtuar jetën një punëtori ndërtimi. 51 vjeçari Genzis Pao, babai i dy vajzave të mitura, ishte duke punuar në një kantier ndërtimi në zonën e spitalës, ku po ndërtohen shtëpitë të banorëve të prekur nga tërmeti i 26 nëntor 2019, kur u aksidentua. Fillimisht, ai u dërgua për mjekim në spitalin e Durrësit, e më pas i pasoi gjendjes së rënduar shëndetësore në spitalin e Traumës, ku edhe ndroi jetë. Një aksident që ka ardhur si pasojë e mungesës së skelave në kantierin e ndërtimit, ku mungon edhe tabela informuese mbi projektin. Për këtë ngjarje, Drejtoria Vendore e Policisë Durrës ka vënë në pranga tre shtetas për veprën penale shkelje e rregullave të mbrojtjes në punë. Ndërsa kjo nuk është e re parë që regjistrohen humbje jete si pasojë e mungesës së kushteve dhe sigurisë teknike në punë.